Përshëndetje, shqipe, dhe mirë se erdhët ke një video për gaming. Këtu, shqipe, jemi një video, shqipe, për gaming, shqipe, por para se të fillim video do të tregoj diçka, shqipe. Shikoni pemën e vitit të ri që kam bërë, shqipe. Është një pemë e vogël, por simbolizon festat e vitit të ri, shqipe. Është shumë e bukur, unë i kam vërë diçka që të bëhet më e madhe. Yllin e kemi vurë këtu, shqipe, sa atje nuk bën. Dhe kalojmë, shqipe, tani në lojë. Sot do të bëjmë një lojë, shqipe, me Roblox, që ka dalë një lojë e re, Build a Boat është loja, shqipe. Edhe do e luajmë sa për qejf, shqipe. Hecim, unë kam një boat super, si që e pat, por ju nuk e dini sa e shpejta. Mendoni shpejt, shqipe, sa mendoni se është e shpejt, mendoni, mendoni. Ego i ka këta gjërat, mendoni. Nuk është shumë e shpejt, shqipe, nuk o më e mira, po është tjetë vend 100, 200. Është super e shpejt. Sa mendoni, jepni mendimin. Do lej 20 sekonda. Mendoni. Vrejmë tash, vrejmë derisa të mendoni, jo vrejmë këta tyre. Më e bukur një mja se kjo, shqipe, bëse. Po më shpejt mund të jetë. Vetë s'ka, hajde, shqipe, ju lash. Dhe 5 sekonda orë erdhi njoni. 1, 2, 3, nisim, shqipe. I herë të bëjmë kadal. Shqipe, tash sa shkon. Shkon 700 a 600, shqipe, por u prish një pjesë. Shikoni këta shi. Op! Ha, shqipe, më burr. Ecim. Shihni. Oh. Do bëjmë tre loja me video. Tashi bëjmë edhe pak e kjo sa të bëjmë ca lek. Shive, ashtu si e kaloj ati unë? Oh. Akoma shpëtova. Shive, shive. Po kam bërë gëllis. S'ka shans me më kapa si gjo, ha? Aha, po. Kisha thonë një herë. Opa, shqipe. S'ka më boost. Ekrani. Shqipe, kalim ke loja tjetër, shqipe. Dalim për kësaj dhe kalim ke loja tjetër. E hik këti. Tashi, do kalim ke një lojë se lujon. Build a Plane, si që dini. E lujmë bashkë, ne kena bo video. Këtu, shqipe, duket se ka dalë një update, as di që ka dalë. Ajo. Jo update. Ndërsa me thonë, unë kam bo update këtë, po prit. He, shqipe s'duli. Ane ka dalë kjo, Bloodroot. Ka dalë tashi. Për që pësë s'kina internet. Tashi duli bë. Interneti. Jo, shqipe, pas ka qenë glitch. Vaja. Kam dalë që ta se janë një herë. Qa kjo upgrade? U bukur. Aha. Kjo shkon më shpejt se e ke. Aja shiko sa shkon. Shkon i mije sa. Shqipe? Shkon i mije sa, po të vrejmë, të bëjmë giveaway, shqipe. Po, shqipe, si të them unë, me dash 18, shqipe. Jo. Do e bëjmë giveaway me datë, sa të them. Nuk e di, shqipe. Po me datë 17, shqipe, kam ditëlindje dhe do bëjmë video deri në janar. Do mungoj disa, po është edhe ditëlindja dhe viti i ri, shqipe. E të bëjmë një herë, ne kalim ke loja tjetër. O, shqipe, u bloku. Nuk të luj. He, a shifni? Për të kthejmë, shqipe. Po, të shqipe. Opa, file. Vdiq. A të kalem ka loja tjetër tani. Tash do të kalem ka qenë loja Build a Train 6-7 shqipe, 6-7 aktiv shqipe. Oh. Këtë nuk e kam lujt unë. Po, e kam lujt pak. Shumë pak e kam lujt. Kam disa bloka, disa gjëra. Shika të kam. Kjo ma e vështirë se ata. Unë s'di as me e vu. Klik. Hajde. Na vejmë së të bërë. Ku ta vejmë këtë ne? E vejmë. Ja, le. E të na nisim të shej. Sa pak. Oh, shqipe. Oh, treni vogël ti. E se do e bëjmë dhe këto shqipe. Të mirë. Respawn, respawn. Kina lek ne? Se kina 77. E ke këtë e ke. Ku janë ata burë si ecë më shpejt? Shishif, ku janë? Anej. Këtu s'bo, po kërë pa Nisim, nisim. Do kalim dhe këne lojë mos tashni që nuk e kam e kam luajtur pak sa për video. Kalem tani se kjo si e ka boring. Edhe nuk do e bëjmë prap më gjatë videon, do gjejmë naj lojë build prap sërisht. Gjejmë kë kjo. Kjo është shumë e famshme e parë. Ma e famshme se tjerat nuk ka. E shë që makinë kam shqipe. Ecim, po shiko që gjë të keqe ka kjo loja. Sa të maroj ky, full, të vdek direkt, që shë. Ose jo vdek, ngel makina kërtaq, edhe. Edhe ti ngeli. Që shë. Eh, ngeli. Kam ca lek të mira unë. Po këto është sa të shtrejta janë. Morim i gas station. Në i një shumë. Këtë të vejmë si ta. Jo, jo, për të këtë shumë. Mak në i. Jo, jo, nuk ma vu blok. A që ta? E në vejmë këtë. Duhet me blejt në motor, po ta vrejmë sa bë. Motor ishin hacim. Se kina ma shumë gas station të shi. Shkem ke bora kapin, besoj. E kapën, bre. Sa lek bëm? 67. I bëm se zhit. 6-7 dhe në le. Ah, 6-6. Sa i natë. Sa lek më duhe? 26 lek. Hajde 26 dhe në le fix. Aj, 28. Sa më kanë dëshmure? Sa i marutje matematik. Bye bye këtë. Po të shihet më shpejt? Yes! Shumë më shpejt. E kalum këtë tipin. Ishte lek të shi. Prap ma pak. Se kina dy motorra në duan ma shumë. Kështu, s'ka më kështu. Hajde morim goma. Merr blok. Hajde, hajde, po. Që bën gjoni shumë në shenit, pëse po s'kam qa me bo. Kam qenë luksi. Që si ik benzina? Iku benzina. Vene këtë kana tjetër. Ose vejmë rrotë kënej. Si qini jo së... Ja, ja, mo. Po pse s'boni sube rrota ina. Ta dhe. Ja, mo. I këra nëjë të kalën. Kam 6.3. Sa të shku top speed, ja, star, a, 48. Hajde, mund blejmë një motor? A ka? Jo. S'ka motor. V. Hajde, bëjmë lek, hajde. 400 ajo. Do punë. Nuk do e presim videon, shqipe. Ose sa bo respawn kjo, burr? Respawn. Kështu, reset. A u ba? Po kur bëhet kjo? Nuk e paska hiq. Nuk e di. A ka naj full prap? Jo, jo. Që kjo? Bik. Hajde, hajde si i bëjmë shpejt. Ishte 200 e sa, shqipe. Nuk e di se ishte. Pa e bëjmë me si këtë herë. Që ta kapim qëtë botin? E kapim. Na loj 50 këtë herë. Aq pak, shqipe? Blejtëm gazin. Të shi vejmë këtë. A mërë burë, pse? Si ta? Vejmë në gazin këta. Shi të shi. 46. Shi shi shi. Që makinë, shqipe? Të shi dhe kërkojmë ato build a, në ta vejmë që në dalin. Lymë në e lejt tjetër. Edhe dalin për kësa tani. E, hika nejse s'do drive më. Oh, hyni prap. Asa i natë, kur hy shumë. Nuk del për vetë hy. Ah, prit. Build, he, duri vetë. Build, që më Sa super loj. I blejtëm dy, s'më në morë. Hajde. Oh, do pres bar. Jo, hash, hash, hash. Bar, bar. Se funi se bar, hash. Iku. Ah, të pak të në kjo hec ka pak. Retur, sa lek bëm? 34, që mund blej me 34 në? Ah, si që kjo, si e ka më të lira këta. Vej mas gonave si ta. Në një mrapa. As, poshtë, poshtë. Të shi, si në më le. Rregull. Ne. Iko. 20 një në prit. Jo, jo, jo. Ishin nuk je. Kështu që sa të morim. S'këna lek. Këtë, hajde. Fu. Oh, që makina. Shumë boring kjo lojë. Boring nuk ka shit po. Sa e filloi kështu që ti nga nguli o vdiq. 63. Hajde bëjmë një qikë. Ah, 6-7 për pak. 6-8. Rrot. Rrot. Kur të në shok e rrot. La fajt. Shqipe për të më pafshëm dhe shkojmë në video tjera. Bëni like, subscribe dhe edhe comment, shqipe. E në bëjmë edhe një pak aventurë këto. Ja thash më përpara, po më ndryshu menja. Edhe e thënë këtu, me u pafshëm, shqipe, dhe shkojmë në video tjera. Bëni like, subscribe, channelin tim dhe shpërndani kështu me u pafshim. Dhe comment dhe share, me u pafshim.